Përshëndetje shikues të nderuar të televizionit Syrivision. Sot në intervistën e ditës kam përball një shkencëtare, një studiuese. Kam profesoreshën Resmie Kryeziu. Profesoresh, të falenderojmë që pranove ftesën për këtë intervistë. Të ndave pa kohë për t'i njohë lexuesit tan dhe në përgjithësi biografinë e jetës suaj. Por qëllimi i bisedës është ose targeti romani juaj i fundit që sapo ka dalë nga botimi, Rrota e ujit. Ç'është ky libër? Ky është një roman. Ky libër është një roman që është një ngjarje që e kam pas në mendje që në femiri, dhe thotë, këto personaje është bota ime, jo njerëzit që unë njoh, njerëz që kanë qenë të gjallë. Edhe mbi këto kujtime, mbi këto përshtypje kam ndërtu një roman, e t'ju them të drejtën me këto personaje, me këta emra, unë dikur si studente e kom botu një cikl të poezive në jehonat shkupit, edhe vjen keq se mua nuk kom ujtë, asë njëherë i kom hupat, edhe ciklin e poezive edhe jehonat mua nuk i kom, po do të përpiqem t'i gjej se i kom kujtim, do të t'i kom kushtu këtyre personazheve që tashti kom ndërtu një roman në qytetin ku unë kam linë, në qytetin ku kom kalu fëmijërin, kom kalu bajagin një pjesë të jetës një klasë, dy klasë, se unë jam përndryshe me priardhje nga Peja, babën e kam Pejan, e mbas luftës, dytë botërorë jemi, familja është shpërngul këtu në Gjakov, nanën në Gjakovare, edhe këtu kem kalu, unë kom lindë këtu, edhe vllaja më i vogël, pra ne thamë se jam Gjakovare, edhe romanin tim të parë ja kom kushtu Gjakovës, njerëzve që i kom njoft, njerëzve që i kom dasht, rrugve që i kom dasht, rrugve që i kom lujt, e shoqeve jakshtë. Unë lexova një pjesë të romanit, sepse nuk arrita deri në fund të shkoj, po gjithsesi më kalon përshtypje, ka shumë përshtypje ka lënë në fëmirin tuaj, jeta e Gjakovës? Ka lënë përshtypje se ajo është bota të cilën unë për herë të parë kam pa. Edhe njeriu ndoshta nuk e din çka ka për te. Edhe mu më ka pëlqy dhe kom qenë në lumë tonë, në është ajo është një pambarësisht kushteve shoqërore, qëfare kanë qenë, a që ma te për kushteve të familjesime që ka arë si refugjat të them në Gjakov. Unë kom qenë si fëmi e lumë tonë, edhe ajo shëqyrë që ka qenë ashtu dhe duke ka botë të lumë tonë tër jetën. Profesore, shumë po përmend tashti disa emra, disa toponime, emra lagjesh, që disa të rinë edhe nuk i din se kanë ekzistuar ose ekzistojnë edhe sot në Gjakov. Për shembull, Furra e Fetaushit, Sapunat e përgatitur vet, Jeta midis Pejës dhe Gjakovës, Piskavicat, Hamën më Abla, Mahalla Hadumit, Qashia Vogël, Qashia Madhe, Taphanet, Hata Urës, por këtu përmendet edhe Evlia Qelebiu, dijet tashmë kush është u përshkruesi i Perëndërisë Osmane. Që janë gjithë të toponime, gjithë të emra, gjithë këto përmendje gjatë gjithë romanit? Unë më duket se edhe sot Qarqia Madhe dhe Qarqia Vogël, unë e kështu, unë e pys, jo, ku gjindet njëse, në të në Qarqit Vogël, nëse në Qarqit Madhe, dhe të thotë, egzistojnë të dhe i qyteti nuk i ka humbë dhe edhe Qarqit e veta, karakteristike edhe dukra. Mandi, Hala Hadumit, egziston? Po. Edhe kështu quhet, tash ajo nështë rrugë të i kanë emrat e tyre, po si mahalle madhe që ka qefë, mahalle hëdumit. E Furra Fetaushit që së qenë ka bashkeq. Furra Fetaushit ka qenë me një si kry që zim aty, kur del prej mahalles hëdumit, del për me shkun qarshi, qarshi, a është të qarshia madhe? Pikrisht në qoshe. Në qoshe aty ka qenë një furë e Fetaushit, furë e njoftun edhe furë. Nuk ekziston më në fakt, pra të edhe përmenda. Mirë, ai Fetaushi kur unë kom qenë fëmi, ka qenë vjetër, po kjo është zanat, tradit që për cilët generat pa generate, po në regu nuk qenë ka, ka qenë një furë që unë e mbajnë mendë, se gjdo dit ose kem kalu andi e kem shiu atë aromen e tavave, piteve, ose kem qumë, ose kem ble bu, kem ble samona, kem ble për Ramazan, për kështu që e kom një kujtim të mirë se ka qenë edhe si një vend, një sebe për me shku dika me shoqe, më bo bashke me i ble
sa mund ato se me marë në i pite ma dvogër, se të madhe s'ke mujt me... Hata Urës? Hata Urës është personaj që ka egzistu. Hata Urës, matë vjetri duhet ta kenë parë. Ajo ka jetu një gru vajzë, ka qenë moshën është 25-6 deri në 30 vjeqe, nën Urën këtu të Krenës, në qender, nën Urë, edhe Haten kanë mujtë me e pa, sa ka jetu aty, sa ka qëndru aty në Urë, po që ka jetu sa që ka mbetë a i vendi Hatës Urës edhe Hata Urët përmendet edhe sot dhe asaj dite ka mbetë në popullë mos u bënë si Hata Urës, shka je bo si Hata Urës, se ajo ka qenë një vajzë e bukur, ka qenë me flokë të barë të gjatë, shtut ma kanë përshkru ata që kanë, njofte që e kanë pa, unë e vetëm kam dëgju për Hatën Urës. Një herë kisha lu faqet me qëremindet shtypura, puna fëmijët, kem lujt, imi bo nusesh, kem lujt nusesh, edhe kur më ka pa nara, që e, bo si Hata Urët, që e lykë, shtu që e, unë kur kisha arru që jemi lykë, bili se jemi lykë para 2-3 orë. Edhe dhe thote kameta e Hata Urës si sinonim i të keqësi, edhe unë, Kërës kom, po asë nuk e kom ditë, po ma vonë, kom me ndu, kom, ajo ka egzistu, ka jetu në Urë, kom pytë, kush o kjo gru që ka jetu në Urë, ku ka familjen, po e që ka qenë bas luft, e dytë potrore, po mujtë me mendu, nështë ajo kanë vratë gjithë, nështë ajo në tretë burgjeve, kazanovët, fushë di, edhe pse ka bria aty s'ka pasë, s'në ka arë për një fshati, ka, edhe jam interesu për biografinë e saj, edhe kom dërtu një biografi artistike të Hatës e Urës, është, aj që lexon romanin e shef, kush qenë ka Hatë, kush është Hata Urës, edhe thjesht më ka bo për shtypje të në kohën, qysh mes qytetit, mes Gjakoves, mes qytetarve të Gjakoves, jeton një grua vetë mume në Urë, pse lejon njerëzit, pse lejon pushteti, si lejon një grua të jetoj e vetëme në Urë. Ja, kjo është Hata Urës që une e kom që ka egzistu, e mandeja jo, si personaj, bon, e ka një jetë, që përshkruat dhe në roman. Sigurisht. Këtu e keni përmendur edhe Evliaçi Lebiun, u të përshkruasin. Po, do shta, po, se që Lebiu është Gjakova, vetëmi qytet, që përmendë si qytet, në u të përshkrimet e që Lebis. Edhe mu ka bo përshtypje kjo se Kosova ka dhe qytete tjera, edhe ka qytete dhe antike, po Gjakova përmendet aty edhe thjesht për këtë arsye e kom përmendë. Profesor, është po e lëmë me kaqë për shkrimin e këti romani, t'ju lëmë pak edhe në brezat e tjera, pasi t'a ledzojnë shikuesve tanë. Po vazhdojmë me biografin tuaj. Kush është Resmi e Kryeziu? Ju e thatë që keni lindur në Gjakov një pjesë të fërmirërisë, keni kaluar në Gjakov. Qa u bë me ju pastaj në moshën e adoleshencës dhe tutje? Po. Pse kom lindë në Gjakov, pse ke marë në Gjakov, se familja ime, masë luftës, më thonë gjatë luftës, gjdo gja familjes ime ju ka shkatru, edhe shtëpia ju ka rënu, edhe mali ju ka konfisku, edhe thjesht kanë betë pa asë një gja, edhe me që ka qenë nana ime Gjakovare, baba e ka vendosë bashkë me nanën që të vinë Gjakovë, edhe këto vitet e parat të thjesht të ngjiten prej kur të shkapit. A i ka pas vlëzër, aty ka pas edhe motra, ka pas farefis, po thjesht i ka ardhë rëmë, mu nalë, tashtë i dikush me, në shta se kishin leju të bandë të atë punë, që këtu në Gjakovë më ndej, ka ndru në kul, në qëreminde, në kul me, ka punu duhan, ka bo punë të ndryshme, e për ndryshme a i ka qenë hoqë. E, si kur të kishtë mbetën pe i vlëzënit, se kishin lanë të, po a i ka qenë, dinitas, krenara dhe kadasht, hesht fatin e veta, bartë a imbi shpatula vetë me familjen e vete dhe... Ndërko, ku e vazhduat shkollimin e mesëm dhe atët e darke? Mandej, mas disa vite, këtu jom registru njerë në klasë parë dhe në klasë 2 të fillores, i kom marrë këtu, mandej, kem shku në pej, edhe prej gjithë të asaj, baba im që ka pas, i kam bet një tokë me disa ari,
E nga toka, jo pak largë e pejës, e shmangon për pejës, nga toka e ka ndërtur një shtëpit vogël sa për familjen edhe, kem vazhdu të jetojmë në pej, kom arru dhe gjimnazin pej, më ndej, kom shku për studime në Prishtinë edhe. I ke kaluar dhe fazat e magistraturës, doktoraturës dhe shqipa? Absolutisht, kom kry paralel, jo martu, paralel me familjen, do të thotë me kujdesin për familje, me linjen e tre djemve, unë kom qenë studente rregullt, kom qenë studente e dallume, kom vazhdu postdiplomen, hiq pa shkputje, mandej edhe kom shku në doktorat, kom pas fat të gjej një vend punës me magistratur, edhe të bëj punën mandej në institutin albanologjik, vetëm kom punu për ngritjen time për doktoratën, edhe punimesh, edhe projekte tjera, që ka janë kërku gjatë viteve që kom punu në institutin albanologjik, dhe rejnë pension. Po, shumë punime shkencore, gjitha nuk mund t'i përmendim, por nuk po përmend vetëm nga linja në përëndim. Fillimisht kam marë për magistratur, njëherë kom studiu, kom marë personajin e grus, në letërsi, në romantizmit shqiptar. Edhe mandej, për doktoratur kom marë personajin e grus, kom vazhdu në mes në letërsin Shqipe, në mes të dy luftrave botërore. Kështu që kjo është kriju një tërsi e madhe që personajin e grus e një eke prej letërsis e vjetër, një kemi një poezi për Shënmërin është, do thotë, prej letërsis e vjetër deri të letërsia e sotme, do thotë dhe letërsia e pas luftës e dytë botërore, o e për cili personajin e grus, do më thonë, këtu jam gati 100 vjetë letërsi, gruja, neqatë, këmë bo analizë të personajit, personaji është përbërë si rëndësishemi i veprës letrare, edhe pa personajin asë nuk mund të ketë veprë letrare të Mirfield, kështu që këmë bo studime, këmë bo monografi, edhe këmë bo tu femina literaru, kështu e kom qujtë librin me personajin e grus prej fillimeve deri jashtë, për thash këtë periudhë, edhe romantizmin edhe mes të dy luftrave. Ndërkohë dhe kumtesat shkencore kam pas qenë gjithmonë në vazhdimësi të pasuna dhe me keni sjellur risi në tregun për tuaj. Shqoni tash risi, janë disa regullë, janë disa norma që shkenca i duhet të ndiqen, të respektohen edhe naturisht ka dhe teorit të ndryshme, ka qasjet të ndryshme të veprës letrare edhe tash në varët një du sa ka mundësi, sa ka aftësiti asimiloj ato teori, ato metoda studimit edhe t'i aplikoj në punën e vetë, tash sa e kom arrit nuk e di, ato egzistojnë tjertë mund të thonë, po thjeshtë nuk jom nalë edhe nuk jom frigu të them të drejten se kom pas kolegë bajagi të nivellit edhe kanë vepra dhe shquen, po edhe që i kisha gjitha ato obligime, unë nuk di asë një sen tjetër pos familja, shtëpia, fëmijët, edhe puna, edhe studimi, edhe jakështu. Profesoresh, po e që e kështu në këtë botë mashkullore, si ndiheshe, në qëfar nivelli ndiheshe, gjatë studimeve, gjatë magistraturës, doktoraturës, dhe po dhe gjatë punimeve në institut? Vetëm të them diqka, nëse njeri ju e ndërton vetë vetën, ton kohës, ton jetën, prej rinise vetë, prej posë kërë kom qenë në gjimnaze, më dhe ma përpara, e ndin vetën të barabartë edhe ndoj herë dhe edhe superiore, edhe pa asni kompleks, pa asni, unë kjo përvoja ime, kjo përvoja jetësime, kjo është rrugtimi im, nuk kom pas pëngesa, nuk kom pas, jo, nuk kom hetu dalime që kom bojo ti, se kjo është grus, se kjo është, jo, asni herë. Fatë mirësirë, sepse kjo ndodhe dhe në ditët e sot shme. E unë po them, noshta ne jemi vetë fajtore, se vetë lejojë, vetë, në kryot një psikologi e robit, kryot këtu, po njeri u duhet të mundat e të tekajloj dhe me pun, me rezultate, me tjetë vetë vetja, tjetë vetë vetja dhe pse kush mund ma imponoj një ndjen të inferioritetit për çka.
njëjtën rrugë po kalojmë, njëjtën njëjtat libra po mësojmë, njëjtat rezultatet për afërt apo kemi edhe ja. Megjithatë, gjendja nuk është e mirë në fakt, sa i përket botës mashkullore dhe asaj femërore, po ndaj kështu. Po, shiçoni tashti duhet edhe na të pajtojmë me diçka se na nuk kemi të forta, na me muskuj s'mund shty. Mu ishi mu shty me mend është mirë, për këto tirat më s'kërko. Po, në rregull. Çfar gjurmë ka lënë Gjakova në formimin tuaj, intelektual dhe mëtutje, pavarësisht se keni jetuar pak vite në Gjakova? Gjakova, me thonë drejtën, pak vite kom jetu, po thash se kom qenë vërtet e lumtur, edhe fakti që une këtë moshtë ashti i kthehem asaj jetë, i kthehem ati, asaj përvoje, i kthehem ati, asaj kohë, edhe bëj një roman, do të thotë që kalon shumë mbresa. Këtë mbresa të në të mira, kështu që unë kom ujtë artikuloj krejta të ndjenjën time për Gjakovën, se është vendi ku për herë parë, thash edhe parë së në këtu lëmë njoftë me jetën, me realitetin, me, po mendoj me atë standardat, nivellat. Dhe atë jetë së të tjeshtë e keni këthyrë në artë? Atë e kom këthyrë në artë, se kom të pas një piknisje me të vërtet shumë thellë në shpirtin tim, shumë të dashtën, shumë të mirë. Edhe kom pas, nështëta kem pas fatse, kem pas familjar, kom pas familjen e nanës këtu, që në kanë afru, në kanë përkra, edhe si jemi, une nuk jom di për veti, si jom di e huj, nuk jom di, s'kom pas me impresion se si jom prej, po kom lindë në Gjakovë, kom lindë gjëtu. Nanë në Gjakovare dhe gjuhën e ty një dhe tash jetohet në shta. Fundë Gjakovë dhe teja nuk janë dhe shumë largë, është nuk janë largë, po, nuk janë largë, po janë dy qytete që ndryshojnë edhe janë do, ashtu zakone do, diçka tjetër ndryshe. Profesor e Shama, mendonë se historia përsëritet? Përsëritet historia, thashti që atë u them, unë përpiqem, edhe shkrimtarin përgjithësi përpiqet që ta vendisoj atë popullin, ta vendisoj, ti jep diçka, me ti, ta vendisoj që ta njeh vetë veten, ajo kryesorja është ta njeh vetë veten. Nëse na e njofim historin tonë, duhet ta dim që ajo, edhe na u ka përsërit me në mënyrat ma të mërshme. Na, si kom shqiptar për balë, kemi një anëmik shumë, s'ka anëmik të mirë, po anëmik shumë të keqë, dhe më kështu. Që, si mund të spjegot, une nuk di si e spjegojnë këtë fakt, se akademik të tyre, njerës të shkollum, drejtar, rektor të institucion, rektor universitetit, shkrimtar me çmimin Nobel, që është Ivo Andriçi, bojnë projekte për azgjasimin e shqiptarve. Bogdan Gjorgjevici, na paracet se jemi njerëz, e bëton Paris veprën e ti, na paracet se jemi njerëz me bishta. Vasa Qubrilovici, bon projekt për zhdukjen e zhbërjen e shqiptarve. Edhe këta Vonë ka vdek Andriqit, Nobel ka marrë për veprën e ti letrare. Si mundet një humanist, një shkrimtar, të bëj projekt për shkatrimin e shqiptarve? Nëse s'kan mujt, nëse s'mujt me na dynë, me na vajt prej vendit, krejt me na zhvull prej këtujt, ata kan bolloj projekte për sërbi një shqiptari shkullum është nuk e disi. Halë në sy. Le halë në sy mëso pak, t'i shka sigur këta t'i sisit tash. Edhe shkollimin tonë e kanë pasë vazhdimisht në sy, pra dhe unë e kom aty në liber, e kom kapitullin për një profesor muzike, Mulla Maliqin, që pa asë një fajt vetin, përfundor në alkoholizim, shkatrim edhe a i kalet, personajë im kalet edhe se edhe në vërtet edhe njetë vetin është kalë, në një dyqan të ti, të familjes ti, që ka qenë afër furës Fetaushit, ku ka marrë flaka, i pse qysh tek nuk punë, bile nuk e di, po aja aty ka përfundu. Edhe,
nëse njofim, përsëritet historia, ato mendimet atyne që bojnë projekte, që kanë bo projekte kundër nesh, edhe kuj Dobrica Qosiqi, shkrimtar, me qenë kundër një popullë, është të turpshme, po, ata s'kanë turpë. Ata kanë dëshuar, profesoresh, ata fjallën gjithë të fjetur. Por, një moment, ata ta shkret këta që vinë, që udheqin me popullin sërb, fjallët e tyne, i kanë moto për jetën e tyne, që i kom një moto që të në roman, ata i kanë moto për jetën e tyne dhe për sjelljen e tyne ndaj shqiptarve, edhe thonë këta në Shqipëri si vatë në vesh, ose ata i kanë shtin farë kornizat arta, ato mendime destruktive, shkatruse për një popull. E na, nëse tash është rrezik, një rrezik shumë i madh për ne, po më duket mu se e patëm sërbin, na dolen, falemderit, na doli bota për krah dhe na shpëtoj, po na vetë vetës si kemi mundësi ti shpëtojmë. Tash e kemi, inshallah, me këtë tranzicion e kalojmë edhe këtë fazë të vetë shkatrimit, në gjitha fushat, në gjitha aspektet, në është ta jënë këto fjallë të randa, po fatkesisht, unë qështu po e sho, pra ndë, jom dalë edhe 3 vite, ma tepër, ja kom kushtu romanit, kom komuniku me vetë vetën, kom komuniku me ato personajët mija, që në një kohë, me kanë bo për shtypje, me kanë të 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 njetën, me kanë formu të them drejtën, me kanë shti me mendu, unë e kom mendu, unë e kom pa mulla maliqin si është duke, ju kur ta lexoni e shifni, ato që unë e kom pa. Edhe, unë kom mendu pse atë njeri e ndjekin, pse i thojmë turu mulla maliq me drapën e qekic, e a i kthehet, ju kthehet aty në njerëzve, aty në fëmive që i thonë ashtu me gurë. Qa pas ka i kundër drapën e qekicit, do të pse është alkoholizu, kush ka qenë ai person? Edhe, profesoresh, a e kemi fajn vetë për këtë gjendje, për këtë situatë të përgjithshme jo të mirë, ose as pak të mirë në vendin tonë? Po, a e kemi na fajn, pa e kemi bre fajn, pse nuk i guxojmë na vetëm të shfajsohem e thojmë, jo, unë i vogël, jo, na s'po dim, jo, na, hajde more, bon diçka që të dim, a jemi dëshmitar që, patëm, e morim universitetin, u hap universitetin, qka ndodhi me qatë universitet, qka ndodhi me institucionet e kulturët, ato gati u bon private, ato u bon Akademia Shkencave, qka ndodhi me ato? A ka merita, a janë vetë meritat aty? A janë klanet aty? Edhe, po, kemi faje, shumë faje, deri sa nuk të vedisohëm që të kuptojmë detyrat, vërtet detyrat, obligimet tona, këto popit i kanë kalu moti, kanë shkru detyrat e intelektualit, të shkru Sartri, i Francës madhe me një pedigre të dijes shekullore, edhe na dere sa nuk t'i dim dhe tyra cilat janë intelektualet, madhe ku janë intelektualet, ku i la kjo politik intelektualet, ku shështë mo intelektualet në këtë vend, a mundeni ju me më njef, une nuk i di, na kanë pështet për muri. Dhe si marri mendimin? Jo mendimin, po ata t'kanë lorë me vdek unit bre. Me një pension mizerje që s'ju vjen tonë. Kërkush asniherë nuk e ka shtru këtë pytje. Pse punëtori shkencor që kalon vepra, që ka libra në basë, pse a i ta këtë barazot me një që e ka vetëm fakultetin, nuk pinë në qmoj pa i njeri shqyqyr që kam ri fakultetin, edhe të këtë pension se duhet të jetoj me familje, me kretë, edhe të këtë pension që shduhet, po barazohen me punëtor. Punëtor të shkencës, njësoj, ti ki 230 euro, ti jetot ashti, hajde, qka ban njeri u me te, qështë e ban njeri u vetin me ato tolla, kur të njetën, ja ki kushtu punës, librit, vedisimit, tante edhe, hiq, Kroacia ju ka dhorë pensionet ashtë nese dhe këtu japën, edhe nanave që s'kanë punu ku, kanë shkollu fërë të një, kanë rritë fëmitë, kanë qenë edukatore të fëmijëve të tyre, kanë marrë pensionet. Të ne, asë se diskuton, asë një herë, nuk kom pa, nësë shtypë, nësë lajnë, nësë hitë, që thuhet pse more, ky grup i njerëzve që kanë vazhdu tutje shkollimin, ndërgjegjësimin e vetë
edhe kanë prodhu vepra, kanë lënë mas veti vepra që nuk janë pak edhe nuk janë për nënçmim. Pse mos ti veqoj, të duhet të veqon, pse mos ti veqosh, kush është më i miri, duhet të dallohet, ti thuhet ti e më i miri, po, jo, tash ka ndru, struktura ka ndru. Në që se tërheqim një segment nga të diplomuarit e dikurshëm të viteve 70-80, po shkojmë largë, dhe të ata të sotshmit, si ju duket kualifikimi? Atë sa keni jurisa, keni ka kimi? Unë e vetëshme, ju thonë të drejten, kom punu, masë pensionit edhe gjatë viteve të fundit punës, kom vëmësim në dy universitete. Kom danë në një universitet në Pej, duka gjini, edhe një në AB. Unë nuk mund të flasë, nuk mund të flasë për atë cilësinët aty në universitetet. Unë kom pare ndër regull të këto privatet, aqë sa kom punu, për atë kosa kom punu. Kër kom qene, vete kom baru, aty ka qene një regull me vërtet absolut në universitetin shtetër, publik. E, po, të Prishtinë se ma vonë, atë u hapen universitetet të kretë, iken prej aty në universitetit publik. No, shta ai se kishë ndërtesën luksoze e të bukur, po ai ka pas kuadrin. Edhe këto tjera tash nuk besoni, nuk po e kurse i kërken, se po nuk jom gjendje të boj një dalim, se du t'jesh aty për t'i dit, nuk i. Edhe jom larë, po them, ka ko që e shkëputur? Jam shkëput edhe më mirë është mi po a punë me temtuat edhe mos më bërë nërmë. Po, normalisht, po, këtë dhe. Se të dhem. Po, i shpalosim disa fakte. Profesor, është po këtemi edhe njëherë tek libri edhe për ta përmbillur gjithë bisedën. Unë kam përrejtur gjatë leximit të libri që dialogjet zhvillohen në gjuhën e të folmes Gjaku Varqe. Ndërko që narrativi është në gjuhën e sofistikuar, shqipe standard, në letrarë. Po, me jë thonë të drejten, atë gjuhë që unë e kom njoftë mas pari, që është gjuha ime, e nënës time, e gjithë farefisit, të afërme, po, edhe i kom personajtë të Gjakovës, unë kom pas dëshirë të flasin atë gjuhën e tyne, edhe besoj se ja kom dalë, nuk kom gabu, e kom majtë men mirë atë nivel gjusot të kohës, të asaj kohë. Edhe plus kom dhanë të një profesorit e Gjako Gjuhës, edhe kom thënë të lutem, a është në regull gjuha personajit, pum, ka thonë nuk ka vretje se ashtu është në regull se. Të ke fundit nuk gjuha evolon, po nuk ka evolu që atë shumë sa nuk ka ndru, a një folë një Gjakovës atë që te përsa unë me gabu. Edhe mirë, është i jep sharmë, jep vërtetësi, jep vërtetësi, po, edhe është pasuri, se ka disa fjallë që në është ta dialekti tjetër, të folmet e tjera nuk i kanë, po, e pasuron, gjithë se si gjuha, qëto vendi e pasuron gjuhën përgjithësi, trungën gjuhësorë të Shqipës. Profesor, është duke shikuar dhe shpalosur dhe prëntuaj shkencore të drejtashme, a do t'i kthehen në shkencës letërsis, apo do t'a zgjeroni shtegun e ri të prozës imaginare? A dini si kur shkputesh gjatë prej shkencës, prej një pune sistematike, prej mo është pak vështirë edhe nuk di pse t'i kthehen. Me që e provova këtë fush të imaginare të po më pëlqen edhe kam një projekt, ndoljëm t'u ledhë t'u për një liber tjetër, për një pas luft të dytë botërore, në një vend tjetër, me njësa probleme tjera, edhe kështu se, edhe të është më tuni pse pas luftës, pse, sepse pas lufta, gjdo pas lufte i në gjanë pas luftës, ma përshme, kanë gjërat të përbashkëta. Dalin e dhimbje, ato dhimbje të kujtë nuk interesojnë, po jënë njësa pasione që njerëzit i bojnë të vujnë edhe të kënë dhimbje, njerëz që jënë të fuqishëm që vrapojnë të nxite në lartësi. Edhe, ja kjo, po duke të
tema ma puna ma e dobishme ma që po më relaxon edhe këto vitet e jetës në pension t'i kaloj pak ma e lumtun. Profesore, është gjatë kulmit po e quaj tuaj shkencor gjatë punimeve shkencore. Sa orë në ditë keni punuar, prapërsisht? Dinë si tashti, po, gjatë angazhimit madh. Pa i me thonë të drejten mjaftë këmë punu, besoni se s'kom bo gjumë, po si jom zgju prej gjumit asë njerë, sa kom qenë studente, shkall të retë, edhe sa kom pas nëj punë për me afat, pos me zilet të zgjimit, me orë, vazhdimisht. Unë nuk kom ditë, kur si jom qu me nxes, me pa dritën e djelin, kështë do thotë periuda të... Jo, për hershme, po kur këm pas obligime. Jo, më zgju vetëm, do thot vetëm natën, edhe me zile, jo zgjim natural. Natural. Do thot pun dhe për të arritur dhe këto. Pun, shqiqoni, pun për njëri u mëse pare e bon punën për vetë vete. Mandi e bon punën vërtit, kur arrin një mosh, ka dëshirë të ndaj me tjetrin, ka dëshirë të bon bisedë me tjetrin. Tash, unë në përmes këti libri, bisedoj me ty, me lexuesin, me ate, ju jap mendimet e mija, thjesht ju fali përvojën time, atë ko, përjetimet e mija, kujtimet e mija, e që nuk o që nuk janë të blefshme. Jep nërsi në fundit, sepse është printari dhe është artë në fund. Mendoj se po. Profesoresh, atë kam betur peng do një gjënë jetë? Atë kam betur peng. Atë kam betur peng, po, sigurisht që po, tashti njeri usat është gjallë me ndonë, hajtë se, batë ma mirë, hajtë se, kjo është kaluse, hajtë se o kaluse. Unë jam e lumë të njerë se i kom tre djemë të shëndetëshëm, të mirë, punëtorë, kanë familjet e tyre, janë të lumëtur, edhe unë jam e lumëtur se pari për këtë arsye ma dhe jam e lumëtur se të ke fundit na jemi në liri, po jetojmë tashti. E tashti e kemë vështirë, është qmimi i lirisë, edhe kjo është qmimi i lirisë. Profesoresh, ishte knatësi që biseduam bashkë? Derit, edhe për mu ishte knatësi. Ishte knatësi të them, e kishtë qenë ma knatësi që disa pytje, disa tema mos t'i njëfshi. Po, po gjithë se si duhet, kjo është jeta. Kjo është jeta. Falenderit edhe njerë. Ju falenderoj unë juve. Shpresoj që do t'kem ma shumë për krahase kundërshtar të librit. Unë e kaq, po mujtë kaq kom bo. Shpresoj që ju ofroj një knatësi, që të njifet një kohë, të njifet një periudhë, të njihen njësa njerës që kanë qenë qytetarë të Gjakovës, kanë qenë bashkohas të një. Shëndet dhe suksese. Faleminderit, gjithashtu. Shikues të nderuar, kjo ishte biseda që zhvilluam me profesoreshën shkencëtaren, quajeni si të doni, një grua shumë të suksesme, profesoreshën Resmie Kryeziu. Faleminderit për vëmendjen, mirupafshim në intervistat e tjera.